Dhe duke pas bizneset dhe në Shqipëri dhe në Greqi dhe në Kosovë, kam mundur të gërshetoj ecurinë e punës time si profesion i lirë si mjek me punën me bizneset që jo vetëm të ecin, jo vetëm të punojnë, po të jenë të tilla që çka del e re, unë ta implementoj te bizneset e mia. Vasil, në përgjithësi kur zgjidhen deputet, blejnë shtëpinë në Tiranë dhe kanë vajtjen te zona elektorale sa për të thënë. Ti e ke shtëpinë në Sarandë dhe ti shkon, domethënë shkon çdo fundjavë, thua, për qejf, imagjino për punë. Të gjithë fillojnë dhe thonë, pa ofenduar askënd, që ne kemi ardhur që të japim. Zotëri, unë kam dhënë. Unë erdha që të vazhdoj të jap. Ça të jap, unë kam në Sarandë, kam shtëpinë time, që e kam blerë vite përpara, dhe e kam, jam sarandiot. Kam filluar me biznesin tim, që është aty, që vazhdoj dhe po e zgjeroj. Kam nënën time, kam vllanë tim që ka biznes, ka një motër që ka biznes dhe kam edhe një motër në Athinë tjetë mirë, që është ajo aty me biznes. Pra, unë jam djalë Sarande aty, si do të, ça do të them kur të dal te qytetarët e mi, do të them, unë erdha që të bëj për ju. Për zotëri, unë ky që jam, keni vite që po më lexoni. Hajde të vazhdojmë rrugëtimin bashkë, të përmirësojmë gjëra bashkë për atë qytet, sepse fatkeqësisht ka deputetët që kanë dalë për qytetin e Sarandës, përjashto Stefan Çipën, i cili ishte një person shumë i dashur, shumë i respektuar, iku me respektin maksimal, të tjerët vinin të katapultuar nga partitë jashtë qytetit të Sarandës. Dhe ndoshta është pas Stefanit, është rasti i dytë që u jepet mundësia qytetarëve të Sarandës të zgjedhin një njeriu, një djalin e tyre, që të zgjidhin bashkë problemet. Dhe unë kam kurajo të ngre problemet kur është për qytetin, se nuk kam nevojë për problemet e mia personale, i kam zgjidh. Dhe unë kam kurajon të ngre problemet e qytetit, qoftë tek institucionet lokale, bashkia apo kushdo, qoftë edhe në institucionet qendrore drejt e kryeministrit, them që kjo punë nuk shkon, duhet bërë kështu. Për të mirën e atij qytetit.